So, ja, du kjente, da er det stedet og kvue, men du sa på min telefon da tregime familje stjui, se ndërkohë jëmë tregut për babajnë që ka qenë pjesëmarrës në luftën e gjinë botërore, Po. a mundeni diçka ma shumë në tregurët kësaj? Po shikonë nuk di, baba im më shpejuar para se të shkoj ushtarë, po atëre ka vëgjë që ushtarë dhe ka shku në luftën e dytë, po nga ana tjetër, me thënë nga ana partizane, por që ka qeni caktuar në brigadë, se di është në libra qëfar, edhe pyetja ime ka qenë pse, kur dajnë e kam pas balistë, balistë këtu, nana më tregonte që e kanë strehuar një atëherë si një balistë me muaj të tërë, edhe si strehimore kanë bërë shtëpinë e saj, por që pastaj kur ka dalë, vërtet e kanë ekzekutu, e kanë vra, edhe familje balistësh, edhe familja ime nuk ka qenë orientuar në kuptimin, për shembull, a përcaktimit, për shembull, për komunizëm, por ka qenë, kërë kam pytë babën, pse, se të ashtu përrasiti dhe të sati, dhe me thënë e sati, do kërë i cili ishte edhe në shkrysi peticionit për pavarësinë e Kosovës në 38-ën që është përnda në fushë Kosovë, por që di është orientimi në Macedoni se si do tjetë të veproj dhe kërë kam pyetur pse ti atë tha kemi pasur flamurin kombëtar, me flamur kombëtar. Do me thënë premtimet e partizanëve të asaj kohë, apo të prej Tito se këndej, se Shqiptarë do t'i kënë të drejtet barabarta, sepse do t'jetë ndryshe, do t'jetë një tjetër, a nuk u realizuan. Dhe kjo ishte një të një zhgëllim, jo vetëm i prindit tim, po i gjitha atyre të cilët ju është imponuar, në është ajo. Por, në shpirtin e ti, të ka pas shumë patriotizëm, në edukatën e ti ka pas shumë patriotizëm, jo në edukatën familjare, po po flasë edhe në edukatën me nëzënësit, në shkollë, në kontributin e matë të ti, duke zhdukur analfabetizmin, duke i dhënë rëndësi arsimimit të gjithëve. Se keni edhe diçka që keni harruar se doni më shtu për fund. Po, mendoj që ka shumë gjërat pa thënë, ndoshta është një periudhë shumë e gjatë kohore, ky 10 vjet që është periudha për shumë si deputete që kam qenë 2 mandatet, jemi marrë me standardet, vazhdimisht me standardet, kërkesat tona kanë qenë më të mëdhaja, për shpejtimi i shpalljes së pavarësisë, kur parashi është për shumë kemi pas edhe momente shumë vështira, trazirat e 2004-shit, që i kemi përjetuar shumë rëndë, mendojmë që atër ishte periuda që duesh të veç të shpallet pavarësia, por që ushty njëriu që punoj shumë për të nuk e përjetoj, por që e soli atë, presidenti historik, emblematik, të në presidenti Rugova, dhe plot të tjerë, po themi edhe për profesor Femi Aganin, për kontributin e ti, të veçantë, një riurt që unë them njëm shumë e knaqë që i kam njohë për afer, që s'fakova më shkryu mund që janë bisedoj me ta, ose me Gjemail Mustafën, njëri te për riurt, kur vinin mediat për shembu dhe pyës një diqka, unë veç i thesha, dhe të vinë mediat kam për të një fjalë, ma thoshtë unë atë fjalë e bëjë, një fjali, atë fjali e bëjë, pas taj një fjalin, që aqë me kuptim plot. Se dhe presidenti Rogova ka fol pak, po ka thënë shumë. Të njëtën e ka pas edhe Gjemal Mustafa, ka fol pak, po ka thënë shumë. Edhe profesor Agani, figura emblematike të Kosovës vetë.
Nuk dua të të partijë, se partija është shumë e vogël. Kur është shteti në pytje, është shteti, partija është shumë e vogël. Është një organizim, një interesit për bashkët. Ta shumë mund të ka shumë momente të ndryshme për të cilat unë them të plasi, apo të kujtohem, është për synimi që po them me kemi par pozitën e grave të marginalizuara, gratë moshuara, edhe morëm një nismë fillestare, them, sepse ka qenë shoqata e pensioniste, po që të ketë diçka një organizim të veçantë, nuk ka pasur për këto gratë e moshuara një përkujdesje ndaj tyre, e themeluam me zonjën Samie dhe disa aktiviste tjera me Safet e Rugovën, një shoqat benefaktor, nuk në dy vite më tepër nuk funksionoi, sepse projektin për këtë gra e morën institucionet, e morën që KLK-ja, dhe ne ishim shumë flutura që e morën profesionistët. Tani më ato kanë bërë lugarit tjetër dhe kanë bërë punën më të mirë profesionale, se që do të bënim ne. Pas të i them, jëmë marrë me shumë me aktivizëm, ku do që tjetë, me shëqatën e grave të verëbërta, për krahje tyre, do shta ka nevoj ende, apo sa këm qenë në arsim, si zyrtare e lartë, për kujdesja ime ka qenë për paralet e bashka në gjitura, për fëmit me nevojat veçanta, të përfshihen, të dalen, të ndimohen. Unë nuk e di atëhere se unë do ta kem në familje ata, sepse mendoj se vetëm njeriu që tani më mendoj se bëja, duhet dikush ta ketë në familje që të ndimoj. Nuk e kisha në familje, tani më e kam, por angazhim pamjaftueshëm prej shoqërisë për këta persona dhe një shtetë përparon kërkudeset për këta persona. Kjo është një përësie imja, sepse kemi edhe largim të matë njerëzve tanë për shërim dhe për trajtim i jashtë, kur mund e biti për këtu, mund t'i kemi ekspertë këtu. U hapën fakultetet, unë ju them, ne na duhen drejtime, mund t'jetë numëri i madhë i studentëve dhe duhet t'jetë, por duhet t'jetë dija, nuk duhet letra. Mund t'jetë pa letër t'ketë dije, por kërë ka edhe letrën, edhe dijen, atër është i dobishëm për veten dhe për shëqërin. Dhe kjo është ai synimi im, duhet t'a shohë një shëqëri vërtet demokratike, një shëqëri me perspektiv për të rritë, një shëqëri ku do t'a duan Kosovën dhe të mos ndrojnë për jashtë të rritë. Të flasi për veprimtarin tim e kështu edhe më tepër, ka shumë gjëra, po nuk dua shumë edhe të marrë kohën juve, sepse ka gjëra që kanë ndodhë, po tash të lidhi me t'i kthehem mbrapa përsëri për jetimeve të ndryshme, periudhës, edhe sa kam qenë deputete, edhe si nën kryetare e forumit të gruas, kam qenë prej 2000-shi dheri në 2010-ën. Kam 2010-ën, kam bajtur kuvendet në gjithë Kosovën, ishte periud pak e shkputjes të milit prej LDK-s, dhe pas taj këtimi i saj, por që e morë dikush tjetër, më gjenë ketë që në Lidhjen Demokratike më ajo demokracia instaluar që ka qenë para lufte, kur kandidatët për strukturat e partisë janë votuar me votime të fsheta. Unë ashtu kam arritur me votime të fsheta. Tani më bëhen me aklamacion. Aklamacioni është kundër demokracisë dhe jam kundër kësaj. Jo vetë në lidhje demokratike, po në se cilën do parti. Sepse, po të mishrohen, mësohen, e bëjnë shtopit vetën partin dhe kujtojnë që është Kosova prane tyre. Kosova është prane të gjithve. Dhe se cili duhet të kërkoj të drejten dhe të mos barazojmë i vetëm ditën e votimit.
Port je bi në një qëtë ditë tjetër të vitit. Tem lidhen prej përjetimet të ndryshme, vizita studimore kam pas në Ljubljan, në Dublin, në Berlin, ndryshim, kam kryshko, tem atë trajnimin të tema për shkollën politike në Strasburg, që është një vjeçare ka qenë. Në cilat vite këtu, pas luftës? Pas luftës, po. Kur përgatiteshin kuadrët tona, fuqizimi i gruas politikë. Dhe të na tamam ngrihet një gruat, sa duhet edhe në vend që edhe ma te për të hetë se a e bjene dhe ndosin, vazhdimisht fillojnë prej zeros. Asgjë s'ka prej zeros. Ka një fillim shumë shumë herët. Para në nëstime, para gjyshesime, para stërgjyshesime. Dhe kështu që edhe para mje, po edhe pas mje. Do atë them, po vizitet studimore, qofshim si për çështjet arsimi, con isha në kuadrë të Ministrisë Arsimit, si zyrtare e lartë, vizita në Dublin, vizita në Berlin, vizita në Ljubljan, dhe ato si deputete, vizit në Bern, vizit në Berlin përsëri, Strasburg, gjitha këto edhe vizita në Kalabri dhe Sicili, një prej të veçantave. Ashtë si gra deputete që këmi shku. Në Zvicër këmi qenë të tuara prej prezidentes Zvicrës, të delegacion. Ashtë një përshtypje shumë e mirë se vëllon e vogëllun e kam në Zvicër, ai është jurist me profesion dhe bashkëshortja e ti është juriste dhe asnjë nuk e kanë ushtruar detyrën e juristit këtu, asë Maqedonia, asë këtu. Fatkecisht morë rrugën e Gurbetit si shumë të tjerë. Dhe kër kemi hynë në parlamentin në Bern, vëllajim ka artë më zitoje edhe tha, oj motër, është dita ma e lumë të rejimja. Ne kemi qenë vazhdimisht në protesta në borë këti parlamenti. Ju arritët të hydi Kosova u ba. Kjo është. Dhe tema i shpirti atë dashës patriotik, jo të unë, po të gjithë familjen. Gjithmonë ka bë për shtypje një gjest e tilë. Pastaj tem pritja ka qenë shumë e mirë, kemi qenë gratë të cilat kemi pas një background të më kështu me gjithate politikë, nuk kemi daluar, qoftë edhe në Gjermani, kur kemi shku në Berlin, kemi vizituar Potsdamin, aty ku jem bë padrecit ndaj coptimit të tokave shqiptare. Pastaj në Dublin, atje më ka bë përshtypje se përbërja e parlamentit prej disa dhomave dhe një dhomë ishin këshilltar, ishë deputet të moshës 70-89 vjeqe si këshilltar të këtyre deputetve. Do me thënë, lidhesht e përvoja me përvoja në moshën e tyre me punën që një vazhdimësi. E të ne ka ndërpretje, kjo duhet është dalimi. Kjo më ka bërë përshtypje në Irlandë, e me gjithë e di që Irlanda shumë voni ka marrë këmbët për që të zhvilluar edhe ekonomikisht edhe krejtë, sepse ka qenë shpëngullja e mave prej ndarjes që ka qenë prej Anglis për në Amerikë, po tani me ishte ndryshe. Dhe unë e shikoja, do shta edhe për atyre filmave që i kam përcjellur ndasit që kanë qenë, dhe ku kanë qenë ata para 50 vitesh atyre, dhe ku janë sot, edhe unë mendoja që edhe Kosovën do të bëjmë, sepse ne mendoja që e kemi më letë, sepse kemi modele. Kemi hecur, po nëse duham të shojmë gotën plot, e shojmë, nëse duham të shojmë të frazët, e shojmë të frazët. Unë herë e shojë ashtu. Po, duha të shojtë plot. Vizit që më kalëm për shqypje shumë, është vizita në Kalabri dhe në Sicili. Atje ku para tani ma 6 vite gati, thuhet, janë detyruar të shpëngullen arbreshet. Në Itali
të cilët e, ka, e kishin ruajtur dhe ruajnë gjuhën dhe traditën. Dhe këthimi im në Kosovë, porosia e para fëmijëve të mi ka qenë, nëse doni të shqetit një botën, filoni për Kalabrisë dhe Sicilisë. Shikoni rënjët tuaja. Para 500-600 vjetë dhe kemi qenë më të qytetëruar se tani që jemi. Ka qenë pritja shumë e mirë, një pritje ngrohtë, njerëz të cilët me tituj shkencor, shumë modest, jo të bëjnë shtëpia pallate, po ta kenë atë që kanë, po plot libra, prej korridorit librat në brendi, ngrohtësia e tyre, programi në shkollë që i jepnin, ne kërkuam atë ta këndojnë atë këngën e bukur amore, ta na tek lëmë të fundit e kemi gjithmonë tradit. Këngën e bukur amore e këndojmë të fundit, cila është arsyeja, sepse sa herë këndohet ajo këngë në veçaj dhe përfundon. Qëfar do manifestimi që e kanë, do me thënë, edhe pas 600 vitesh, atë të qajnë për troje që i kanë danë. Kjo është. Dhe në veshjen e tyre, artin, pamjen, busqeshjen, pritjen, shprehurit, shprehja non, ishte diçka jashtëzakonshme, për gjyshen ishte nona, dhe them, janë gjitha këto vizita, kudo që kanë ndikuar edhe në personalitetin tim, ndoshta që apo që kanë formosuar në një periudhë të gjatë kohore. Se unë them atëherë i kam pas, kur kam filluar me forumin 30 vjetë, tash më janë, i ka kaluar 30 vjetë sa, por them si një kurse puna profesionale që jam para pensionit, shpresoj e arri, shpresoj që gjithë ai mund që e kemi bërë, nuk e kemi bërë për vetë vetë, e kemi bërë për të gjithë. Po njëri ju duhet niset nga vetë vetëja. Nëse, unë kam pas një vëretja tëre pas protestave me bukë. Këtu në gjukatën kam punuar, ka pas edhe shqiptarë që kam punuar, dhe sërbet këshin folur, për muhtim kam pa në televizion, qka ka kërkua jo me mont dhe me patika najke, me bukë të bardhë në dorë, ajo e ka bukën gjithmonë, dhe thash, po i thonja, për cilë një atyne, gjitha ato i ka nuk e ka lirinë. Edhe kjo është ajo që vërtet, dhe nëse duhet buk, nuk duhet buk veç për fëmijët e mi, buka duhet për të gjithë. Dhe më shumë ke dobi nga një qini pasur se sa nga një varfër. Kjo është ajo, them si një mësim që e kam nxjerr gjatë kësaj periude. Është, them, kemi punuar si një ekip, është mirë që e jetësuam. Libri Monument të gruas doli, kryetare Veljate të Mkolli, ka dhënë një them, kontribut mjaft për grumbullimin e dënave edhe për fëmijët e torturuar, apo të vrarit, edhe në botimin. Po, Monument të gruas është një shpërblim për të gjitha ato gratë, pra ndaj në atë libër janë përfshirë emrat e të gjitha atyre grave ndoshta. Dhe kanë betur pa u përmendur, por me dokumente të faktuara që kanë punuar gratë të cilat disa për tyre sot edhe nuk janë në mesin tonë. Nuk duhet harohen, nuk duhet, nuk është që bëhet një punë kur nuk e kam bërë që të arri në karrierë politike, por kam menduar se ja kam borxh, se duhet ta bëj, dhe një diçka tjetër që më vjen, kam menduar nëse është shqiptare, është patriot. Veç kam menduar që është shqiptare dhe është patriot. Kjo bindje edhe më ka përcjell në vazhdimësi, dhe kjo
Ma ka bo besimin që ti besoj dashka çdo kujt, që fatkecisht nuk është ashtu, por që jemi përpjekur, kemi punuar, kemi ecur fshat në fshat, e një fshatrat e gjithë Kosovës, ndoshta dikush në Gjilanë s'ka ecur fshatrat e gjithë Gjilanit, unë e kam shkelu në çdo pëdhëmbë, po jo të Gjilanit, po të gjithë Kosovës. Kështu që para disa ditëve isha në Vitije dhe tash i tregoj vajzës edhe ëndrit për fshatat kyky këtëta. Po ti ku i din, tash unë i di të gjitha, Edhe Vitija është afër, po edhe janë edhe fshatrat e po komunat e tjera. Është dobia tjetër e kësaj, kemi krijuar një shoqëri të mirë, me gra të gjithave, fjala e urë popullore që thotë në çdo katun të bëje një shtëpi, ne kemi bërë çdo katun një shtëpi. Do me thënë, në çdo fshat e kemi nga një mike tonën, të cilës mund t'i drejtojmi kur të duam, që ndjejmë ndoshta nuk shikojmi, por ajo dashuria dhe besimi, dashuria për punën që kemi bërë dhe besimi të njëra tjetër, në kur nuk është be, mbetet po i njëti, duke respektuar të gjitha gratë, edhe pse ndanë në parti të ndryshme politike, ato janë gratë mira të gjitha. Janë gratë që kanë dalë prende dhe kës, kanë gratë që kanë ardhë pastaj në parti tjera, por sot për mua ka vlerë vetëm puna e mbarë e tyre, për të mirën e shtetit. Asgjë më shumë dhe asgjë më pak. Shtoj diçka tjetër, levizjet politike që janë bërë pastaj edhe në Macedoni, çdo punë që e kam bërë këtu, kam thënë, gratë që janë të Kosovës të martuara në Macedoni, le të bëjmë për atje, unë do bëjmë për këtu. Dhe e kam menduar gjithmonë, sa më mirë të jetë Kosova, më mirë do të jetë edhe shqiptarë të Macedonisë. Dhe ka qenë një, edhe kjo një shtys, një nëzitje për një angazhim edhe më të matë të kësaj. Të ndoshta i kam lënë fëmijët e mi pak, anash, por ju kam kërku falje. Ju kam kërku falje me gjitha të familja është, bitë gjitha. Shteti e familja. Shteti është familja. Ju tash jeni edhe drejtoresha e muzeut, është hap tash sfondi muzeu i Gjilanit, a mundeni na tregu diçka pak më shumë rreth kësaj, si e keni pranuar punën, si po duket? Unë jam përgjithse këtij muzeu prej vitit 2016, them qyteti Gjilanit nuk ka pasur muze, dhe së pari unë e fillova punën si zyrtare për muzeologji, pa në Ministrisë Kulturës në qërët e kënë Gjilanit, sepse në këtë ndërtis të muzeut është edhe qendra trashëgimisë kulturore, dhe për muzeun si staf momentalisht 4 vite jam unë, dhe është koordinatori për trashëgimi kulturore Sabit Rësimi. Në fillim muzeu është hapur me sugjerimin e kryetarit të komunës, me që Gjilani nuk ka pasur muze dhe në fushatën elektorale a i ka premtuar që do të liroj këtë objektin e muzeut, apo objektin e kajmekamit, them originali është kajmekam lëku, apo objekti kajmekamit, sepse kjo objekt i takon qytetarve dhe muzeu është i qytetarve. Andaj, a i me zhvendosjen e stafit të vetë në ndërtes tjetër, për mes Ministrisë e Kulturës dhe qërët e kësë, u bë riparimi i ndërtesës, jo ndryshimi madhë, po për shtatëshmëria për muze, kështu që më prej 2016-ës, në fillim 2016-ës, unë e fillova punën si zyrtare për muzeologji dhe fillova me njerë me grumbullimin e eksponateve muzeore
qofshi në ato etnologjike, apo të punës, bujqësore, apo tjera cila do. Dhe dheri atëherë prej themelimit të qendrës trashëgimis kulturore qërë të kësë, u bëjë një grumbullim i artefakteve arkeologjike, dhe kështu që filloj dal nga dal të pasurohet. Fillova me gjërat e mija që i kam pas shtëpi, në më thënë që kam pas prej gjyshes, prej nanës, prej motrës, eksponate etnologjike me vlerë muzeore, i njoftova shoqet, ata të cilat të mi një shprehen interesimin dhe e pasuruan njaftë këtë muze me eksponate të cilat i dorëzuan, dhe sot e kësaj dite kemi shumë dhurues që vinë dhe dhurojnë eksponate të cilat nuk duan të humbin, por duan të vend në një vend të sigurt ku ata do të kenë dhe do të kujtohen në vazhdimësi. Tanim, ka qenë dilema tjetë muze rajonal apo i qytetit, dhe unë jam prej qërë të këskalova në nivelin komunal, tani u veqi këtë muze dhe jemi në përgatitje të muzeut tjetër, muzeut etnologjik. Fatmirësisht kemi kuadra Zanita Alimin në Prishtinë, profesoreshën e etnologjisë, e cila jepë instruksionet dhe ka ekipin me të cilin duhet të regulohet kjo muze, është shkolla e muzikës, por që dal nga dal, mendoj që kujtesa mbetet në muze, kujtesa e trashëgimis kulturore, cila do qoftë, por që ka vlerë. Ruajtja e tyre është shumë e rëndësishme për ruajtja e identitetit, dhe me vizitën që e kanë bërë shumë delegacione, unë kur i kam njoftuar për shumë me fibulat e tumave të Vlashticës, që kanë ndryshuar artografin e Kosovës, dikuj t'i ka artë që di, sepse për herë pare kanë ndigjuar këta. Ose kemi të stela e Pogragjës, të cilën e ka studiuar edhe arkeologja Gjlale Dobruna, Gjlale, Salju Dobruna, ashtu në tukaj e Gjlalja, dhe cila ka shkruar një artikull rreth asaj, është emërtimi Kaja, emërtimi Iliro Dardan, i vajzës, shekullit të dytë të kësaj ere, që tregon që edhe krishterizmi i përhapur nga vetë Dardanët. Pastaj që tregon gjithashtu përmes eksponateve tjera, monedave të gjetura në Kalane Pogragjës, ndërtuar në shekullin e 6, por që gjenden moneda edhe të shekullit të 2. Punaj me këtu është një punë shumë e dëshirueshme, shumë punë e mirë, sepse vazhdimisht të nxit lexosh, vazhdimisht të nxit mësosh gjëra të reja, dhe vazhdimisht të nxit të japish vlerë edhe gjërave të cilat kanë kaluar. Ju kur kërkuat që të mbani një intervistë me mua, deshët biografinë time, të flasi edhe prej fëmirisë e sa do, vajza ime, gjithë një ka thënë që nanë, që së përlet si fëmi, qka ke bë asend, po të njëtë në gjë e bën besa i me tasha, asaj besës ja trego i ka 8 vjetë, po bajzës i me i thoja se s'kisha kohë, në nasho për para, nuk shumë brapat, lutet, shini edhe ju për para, shini edhe për para. Them kjo shini për para është një periud e gjatë kohore, them ajo brejtja e rritjes, jo vetëm fëmijëve të mi, po të gjithë fëmijëve të Kosovës dhe shqiptarëve kudo që kanë qenë në një periudhë kohore të një regjimi komunist dhe një regjimi Miloševićian që në vend që fëmijët të jenë të orientuar për pasurim me dije, që
edhe shkencë, ato është dasht të meren me protestat, meren me fatin e tyre, qka do të bëhet nesër, me frigën, ndoshta, edhe është dasht një përkrahje dhe një bindje se do tjetë nesër më mirë. E këto janë gjërat të cilet kanë dhe në pasoja dhe sot i kemi ato pasoja. Prandaj duhet të ruhe, dhe çdo gjë e vjetër, unë në them, çdo gjë e vjetër nuk është me vlerë. Po ka gjërat vjeta të cilat kanë vlerë. Dhe ato që kanë vlerë, e kanë vendin në muze. Në muze e kanë edhe ato traditat e vjetra qofte dhe në ushqim që i kemi bërë, apo që ashtu, e kanë vendin në muze, sepse ashtu si gjuha që evoluon, që ndryshon, ashtu ndryshon jeta, ndryshon sjellja jonë shoqërore edhe krejt, edhe ne duhet bashkë me ta. Ndryshojmë kuptimin pozitiv. Është një thënje që kanë thënë më para gratë, folqë me gishta, edhe se kanë diçka është. Sot gjithë flasim me gishta, gjithë e përdorim telefonin, njëse nuk dhjetë se qka do përdorim, prandaj tem, më vjen mirë për këtë evoluim të shoqërisë sonë të shpejt, edhe në përgjithësi gjithë botës, por që është mirë të ruhen, sepse ne nuk e dim sa civilizime ka pasë në kaluarën. Dhe kjo është punë që vështirë edhe të dëshmohet. Në vazhdimësi për artefaktet arkeologike, jam konsultuar me miken ti me Edi Shukriun, dhe kam suar shumë gjera prej saj, por që shpresoj se Gjilani nuk ka pas etnologi, ka qenë Drita, Halimi, pastaj është kjo, Zanita, po që e gjetën vetën në Universitet në Prishtinë, në Gjilana s'kush. Tani ma ne kemi një studente që diplomoj vitin e kaluar në arkeologi, tani ka shkuar në Gjenevë për studime postdiplomike. Janë dy etnologe që diplomuan vitin e kaluar. Dhe në QRTK kemi dy arkeolog të cilët e kanë studim postdiplomik arkeologjin, nuk e kanë studim bazik, arkitektur apo gjuhën. Kështu që mësojmë për njëri tjetrit, interesohemi, ka qytetar të cilët vullnetar që sjellin gjëra, ka qytetar që vinë pyesin a e bleni. Ne deri më sot s'kemi bler asgjë, gjitha janë eksponate të dhuruara me kështu, me vullnet mjaft të mirë, edhe për të pasuruar, por për të kontribuar më tepër në të pajisjen e dhe themelimin e këti muzeu. Ka Gjilani ka në tokën shumë të pasur, për duhet të bëhen hulumtime, hulumtime të kushtojnë. Vitën e kaluar kanë përfunduar në Cërnicë dhe ato ekspertët i mbajnë si pas ligjit 4 vite derisa ti bëjnë studimet, janë gjetur eksponate shumë të mira, po besoj që do të ketë edhe më tutje hulumtime të ndryshme. Deri atëherë, ne bëjmë thirrje dhe vazhdimësi për prurjen e eksponateve të vlefshme për këtë muze. Unë jam shumë e lumtur që edhe këtu një hap këtu e bëra në këtë mosh dhe nëse do zoti jam mirë me shëndet dhe nëse jam gjallë, kuptohet edhe pas pensionimit, shpresoj shpejt, nuk është shumë largë, si vullnetare të vi, të ndihmoj dhe t'ju tregoj ato të cilët do t'jenë këtu, që të punojnë dhe t'i duan të gjitha këto eksponate, se pa i dashur këto nuk i ruan. Duhet të ruen edhe duhet të zgjerohet edhe stafi, sepse ka nevoj për staf shtes, ka nevoj për konservator, dhe përgatitja regullimi i muzeu Don Ko, besoj që është një pasuri e mirë për qytetin, një guid turistike,
kapocskát flített. Hon mondta, hogy nem csak túl kan vizituar figurát lázár. Tündrűsme. Ez ember komtár. Rendőre. Porcsa. Postupja Maté Permkábar vizitál benne dolgot, ahol Robert Elsie, egy cíli tani prehet na fet. De na fjállat, hogy ti dottam beszél, az na vese, gyithmond. Rett vizitas, rett beszédes, csekkimi bár, kreptiát. Tem, na periódatan drűsme, on utrego a biografi intime, puna na škol, puna na institute metlárta, komunale, ministrore, a po edato parlamentare. Dhe që kam pasuruar më te për jetën time, por unë doja shumë sincerisht ti falenderoj profesoreshat e gjimnazit që në Lajdini, që më kanë përkrahur dhe i kam dashur në shpirtërisht, të më këtu shumë sincerisht, dhe që edhe pse nuk i takoj takoj shumë rral, i dua si atëherë. Gjithashtu i falendroj të gjitha aktivistet e forumit gruas, po edhe aktivistet tjera të cilat më janë në qytetarin aktive, për mes ideve që kemi bashkëpunuar dhe bashkëpunojmë edhe më tutje, sepse unë nuk ndalem. Një herë je aktiviste, vazhdon t'jesh gjithmonë, nëse s'punojnë këmbët, punon goja, nëse s'punojnë gojat, punon vullneti, dëshira, edhe çështje tjera. Pastaj, mbi gjitha përkrahjen e madhe që kam pasur edhe të familjes nga prindet, po edhe familjes të bashkëshorti. Pa vjerën ti, nësë do isha keqe janë, sepse e kam lënë familjen një në kujdesa saj, gjithmonë. Kjo është krejt, them do shta të flasim disa ditë për gjitha të aktivitete edhe një gjë kam arruar që të regoj që unë kam pas aparatin tim që kam fotografuar gjdo aktivitet dhe kam me mira fotografi, fatmirësisht, ato më kanë qëpëtuar, i kam dhe ua kam dhenë, kush i ka kërkuar, qoftë të rive, qoftë grave tjera, por më veçua japi kështu të fotografojnë, se ka plët fotografi që nuk mi kanë këthyru, a kam dhenë dhe s'mi kanë këthyru. Dhe kjo nuk është gjaj mirë, sepse humbet besimi. Humbet besimi dhe i bën kesh pasaj të tjetri. Këto janë në shërbim. Fotografit unë nuk i kam bërë për vete. Unë i kam bërë si dëshmi i një kohë apo një periudhe, them ndoshta pas dy gjeneratave apo tre gjeneratave, këto fotografi do t'i shërbej dikujt për të arritur. Po edhe kësaj gjeneratet të tanishme të bëjnë studime për lëvizjen e grave në shqiptare në Kosovë, sepse kjo liri nuk është e grave, është e gjithve. Këtë liri e kemi arritur bashkarisht, të gjithë. Prej të fëmijë vogël deri te më plaku. Gjithë në një formë kemi dhënë një lloj kontributi, secili sipas mundësive, kapaciteteve edhe angazhimit. Kështu që pecim përpara. Faleminderit shumë, zonja.